إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد أفلن درهم الله أما ضرور تبارك وتعالى تش إبركات لارت ماضري ستي صلوات ذا سلام إدرغوين بيغامبير تتي صلى الله عليه وسلم نبرميت تتسلت الله إما ضرور ننزور نقائر سيران دريت jo vetëm neve, por edhe miliona, miliona të tjerë, anë e mbanë botës, në për kohë dhe vende gjeneratat të ndryshme, edhe më të i vazhdan, nuri ati burë të madhë, edhe më të i vazhdan, fjala ati njeriu të madhë, të përhapet në kateran të botës, edhe më të i vazhdan libri Allahut Azza wa Jall të jetë më i lexuari, të jetë më i përhapuri, të jetë më i bekuari dhe i pazëvendësuari dhe si i tillë do të mbetet deri në kiamet. Kur'an, libri i madh i Allah Azza wa Jall i pandryshuar i cilin nuk ndryshon dhe të cilin Allahu e ka marrë si për më mbrojtur pejgamberin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam të cilin Allahu e përzgjodhi dhe e bëri vul të profetësis respektivisht pejgamberin e fundit ku pastim nuk do të ketë pejgamber deri në kiamet. Elhamdulillah prej të madhit Allah i cili na ka dhëzuar dhe na ka bërë prej ummetit të tij e ne jemi shumë të lumtur dhe krenar që i përkasim kësaj feje dhe këtij ummetit të madh ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër musliman, jemi në ditët e Kurban Bajramit, jemi në ditët e haqit, jemi në një fest të madhe, ku këtë fest e festojnë bi një miliard musliman, anë e këndë botës, në për gjdo vend, gjdo cep, gjdo skaj të botës, ka njerëzët të cilët e adhurojnë dhe madhurojnë Allahun, ka njerëzit të cilët janë të gëzuar duke festuar këtë fest të madhe,
e një pjesë e këti ymeti dhe mileti të madhë nbi 1 miliard, janë në vendin e shajt duke kryer obligimin e haqjet, si shtyllën e pesë të islamit, jemi në këtë kohë dhe këtë ditë shumë të çmuara për muslimanët. Dhe mu në këtë kohë, dhe mu në këtë ditë të çmuara dhe shumë të vlefshme për muslimanët, madje edhe ditën e Kurban Bajramit, ka njerëz të cilët e shfaqin urrejtjen e tyre dhe mlefin e tyre kundër islamit dhe muslimanëve. Urrejtja dhe dashuria ndaj dikujt është çështje që i përket zemrës, është çështje sekrete të cilën secili njeri e mban në gjoksin e vetë, andaj edhe nuk duhet fajsuar njerëzit, pse e duan dike apo e urrejnë dike, thuaj ndryshe, nuk e kem për obligim të hapim njerëzve gjoksat e tyre, e ta shofim se kush kë po e dan, apo kush kë po e urrejn. Mbetet çështje thjesht personale, por kjo urrejtje të shfaqet publikisht, madje duke e djegur librin e Allahut Azza wa Jall, madje një dit prej ditve më të mëdha të muslimanve, madje para gjamis ku muslimant i bin Allahut në sejde, madje edhe në nënveshgim për cilje dhe mbrojtje dhe leje para prake të organeve të siguris, madje edhe nga një shtet i cili pretendon se i mbron të drejtat e njerëzve dhe thret kinse në lirin dhe në lirin e shprejhjes dhe mbrojtjen e bindjeve fetare individuale, madje para një shteti dhe brenda një shteti i cili pretendon se është prej shteteve më të zhvilluara dhe më të civilizuara, krejt kjo është provokim mbi provokim dhe është erand shumë erand për të gjithë muslimanët kudo që jetojnë dhe veprojnë në këtë glob dhe në këtë rruzull toksor, pavarësisht gjinisë moshës, pavarësisht intelektit të tyre, muslimanët janë të lënduar thellësisht dhe të prekur nga një gjest i tillë. Vëllezër musliman, Kurani liberit madhët Allah nuk është erisi talja dhe djegja e libri të Allahut Azza wa Jall. Historia na tregon dhe na i përcjell me lajme të sakta, informata të sakta, se edhe më herët kanë ndodhur dhe janë djegur jo vetëm një, e dy, e tri kopje të Kur'anit, por janë djegur miliona e miliona kopje, madje edhe libra fetar islam, madje edhe libra shkencor të shkencave të ndryshme, vetëm e vetëm pse kanë qenë në gjuhën arabe dhe pse i kanë shënuar muslimanët. Kanë ndodhur gjatë historis të digjen libra dhe biblioteka të mëdha më rëmense, madje nga më të famshmet në botë, si që është rasti i tatarve, të cilët kur erdhen nga lindja e largët në lindjen e mesme, respektivisht në shekullin 13, dhe për pas masakrave dhe gjenocidit që bën, ndaj njerëzve pa i daluar gra dhe burra pleq e tri, dhe vran dhe masakruan milione, miliona musliman, ata kur arritën në Bagdad,
konkretisht në vitin 636 Hijri apo në vitin 1239 të lindjes së Isaut alayhi salam nuk e kursyen edhe librarin apo bibliotekën e Bagdadit e cila ka qenë pa asnjë konkurrencë dhe pa asnjë kundërshtim libraria biblioteka më e famshme në botë e që deri në atë zaman krejt botan nga fillimi i dynjas deri në atë kohë nuk kanë njohur bibliotekë të tillë e cila në gjirën e saj ka mbledhur milione e miliona kopje të librave fetare, të shkencave të ndryshme fetare, pastaj të shkencave të përgjithshme, se atyre naturale, sociale, natyrore, sociale, shkenca të gjuhës, dhe krejt çfarë ka pasur në atë kohë, duke i ashtuar edhe mira e mira kopje të përkthimeve të librave nga gjuhët e tjera, si ajo greke, indiane, persiane, krejt këtu i dëgjën dhe i shkatruan tatarët zulumqar, kriminel, dhe u shkatrua libraria, biblioteka më e madhe në botë. Nuk ishte kje vetmja dhe e para, por kishte ndodhur gjatë historisë edhe rastet të tjera këtë ngjajshme, si kurse shkatrimi i bibliotekës i Kurtubës në qytetin Kurtuba të Andaluzi Spanjës së sotshme, ku vetëm 20 vite para se me u djeg biblioteka e Bagdatit, atë e dëgjën të krishterët, të cilët pasi e ozurpuan qytetin e Kurtubës nga muslimanët, nga urrejtja madhe që kishin ndaj islamit dhe muslimanëve, krejt që ka gjetën, shkatruan dhe dëgjën, dhe sigurisht se nuk shpëtoi edhe biblioteka më e madhe evropiane deri në atë kohë, biblioteka e Kurtubës. Madje këtë e bëri njëri prej kardinalëve të asaj kohë, i cili urdhëroi të digjet ajo bibliotekë nga zilia o rejtje e madhe që e kishte kunder arabëve dhe muslimanëve. Këtë vërtet historike nuk e themi vetëm ne muslimant, nuk e thonë vetëm arabët, por e thonë edhe përëndimoret. Sa për ilustrim, orientalistja gjermane e quajtur me emnin Zigrid Honke në librin e saj Djeli Arab ndriçon perëndimin, e shënon këtë ngjarje në detaje dhe thot nga urrëtia e madhe që e patën të krishterët e dëgjën bibliotekën e Kurtubës dhe krejt mundi shkencor i cili ishte mbledhur apo ajka e shkencës e cila ishte shënuar për tëtë shekuj dhe ishte ruajtur në atë bibliotekë o dëgjë. O dëgjë, urrëtia e madhe kundër Kur'anit dhe librave islam e harruan, se nuk është krejt që ka kanë bibliotekë Kur'an, aty ka dhe libra të tjerë miliona e miliona kopje, të cilat janë të nevojshme për njerëzimin, për shkencat e ndryshme nga të cilat njerëzit përfitojnë. Në Tripolin e Libanit, në shekullin e 10 Hijri, gjatë luftave të kreqizatave, kur uzurpuan të krishterët atë qytet, njëri prej priftrinjeve urdhëroi që të digjet ajo bibliotekë, duke me nduar i gjori se krejt ajo bibliotekë ka vetëm Kur'ana.
E haroj sa aty kishte libra të shkencave të ndryshëm, por urrejtja e madhe e shtyua atë që ta djek atë bibliotek, e për të cilën është thonë se ka pasur 3 milion kopje librash. Kjo bibliotek e Tripolit të Libanit është vetëm një hisë një pjesë e vogël në krahasim me biblioteken e madhe gjigante të Bagdadit, e cila ka qenë shumë herë më e madhe, madje pak krahasueshme me biblioteken apo librarinë e Tripolit. Nëse në Tripoli kanë qenë rreth 3 milion kopje shkrimesh të shkencave të ndryshme vallë, sa miliona libra kanë qenë në Bagdad, dhe mjafton fakti se edhe ngjyra e lumit të njohur të Bagdadit ndryshoi, edhe uji ndryshoi ngjyrën nga hedhja e librave në lum përpas atyre të cilat o dëgjen. Kështu kanë qenë thojzata dashamir të shkencës, të civilizimit, ka të atile dhe sët. Pra Korani është luftuar, Islami është luftuar, Korani është djegur, Korani digjet edhe sët. Andaj nuk është për të çuditur pse ka njerëz të cilët e urrejnë shumë Kur'anin, sepse thjesht nuk e njohin. E njeriu, siç është një fjalë e urtë, është armik i asaj që nuk e njeh. Njeriu është armik i asaj që nuk e njeh. E njerëzit nuk e njohin Islamin dhe madhështinë e këtij Islami, nuk e njohin Kur'anin dhe vlerat e këtij Kur'ani, por nga urrejtja që kanë për arabët në veçanti e për muslimanët në përgjithësi, përpiqen të shfryjnë epshet e tyre dhe ta shfaqin urrejtjen e tyre duke djegur Kur'anin. Le ta djegin një kopje dhe 1 milion kopje të Kur'anit, le ti djegin edhe 10 milion e 100 milion kopje të Kur'anit, prapë se prapë Kur'ani mbetet Kur'an. Pra nuk është shumë erand për mendimin tim dhe primi një individi, por erand është përkrahje një shteti dhe dhënia leje e njerëzve për të fyër 1 miliard musliman. Kjo është erand dhe është panevojshme, në veçanti kur ata përëndimorët në akuzoj neve muslimanve se kinë se ne nuk jemi tolerant dhe të tjerve. Sahar o dëgjen librat e shajta të kryshtere dhe qifute, kush prej muslimonve e djegi në amën të fes, kush prej muslimonve e djegi Biblen dhjatën e re dhe të vjetër, ne si muslimon, librat e shajta i besojmë se jenë hak, jenë prej Allahut të madhurua, me gjithë ndryshimet të mëdha të cilat ato libra gjatë rrugtimit të tyre kanë pësuar. Ndryshimet janë diçka, por realiteti baza e librit të shajt është krejt diçka tjetër. Ne i besojmë libra të shajt, i besojmë pejgamber të Allahut të cilve o janë zbritur ato libra. Pra gjithësëse, ne jemi shumë ma tolerant. Zëtën e kemë parim prej parimeve të dinit islam, që të jemi tolerant dhe të tjerve. Nuk i fyëm, nuk i provokojmë të tjerët, debatojmë, polemizojmë, por gjithë herën më të mirë, si shë në kam suar i madhi Allah Azza wa Jall, u du'u ila sebilu rabbike bil hikmeti wal mawidhatil hasana, wa gjadilhum billeti hije ahsen, thër në rrugën e Zotit tëndë me urtësi, me këshila dhe me debate, nëse veç ka nevoj për debate, por debate të jenë në formën më të mirë. Dhe ka thanë Allahu,
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن مصدبطني ما إثطارة ليبرا وتشايد وتمسى نفورما متمير كريت كيو ذا شوم تشكا تيتر ترغان سني مسلمان ورتت يمي ني اتا شي ريسبكتويم تيتير شوم مشوم سسا تيتير تشي نار ريسبكتوي نيف ذا برفون لت لفتوهت nga تيتير لت ديجت ليبري زوتت بور براب ليبري زوتت نراليتات نوك ديجت اي مبيتت سبساي باراست يت ني ليتر është në zemrat dhe në mendjet, memorjet e miliona, miliona muslimanëve. Muslimant, gjithandej në përbot, e kanë mësuar Koranin për mensh, para se ta shënojnë në kopje librash, si mushaf, ata e kanë mësuar për mendësh, e kanë për cilur gojëm goj, gjenerat pas gjenerate, deri sot e kësaj dite dhe do të vazhdojnë si i tillë kë zinxhir me miliona halkash deri në kiamet. Kur'anin Allahu e ka marrë për sipër, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ne e kemi zbritur Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë. Dhe ka thënë Allahu azza wa jall, innal ladhina kafaru ينفقون أموالهم إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون براقاشم تتيل تتسلت أذم بارات أتيرة ذموند أتيرة كريتشكا كان ألفتوين دين الله por nuk arrin ta mundin dë. Dhe ka thënë Allahu, ju ridune e ju të fiu nur Allahi, bi e fuahihim, o je e bëllahu, illa e ju timme nurehu, o le u keri hel kafirun. Duan që nurin dhe dritën e të madhët Allah, ta shuajnë me gojat e tyre, por se Allahu dhe ta pletësaj nurin e ti, edhe nëse pabesimtarët, nuk e duan atë. Andaj të dashur dhe të respektuar, ne falenderojmë të madhin Allah Azza wa Jall që jemi ithtar dhe pjestar të ummetit Islam, që jemi besimtar të Koranit për libër të shajt të Muhammed Mustafa pejgamber i Allahut, jemi besimtar i të madhit Allah se është një dhe nuk ka tjetër dhe se dini ju është hak dhe se ne jemi në hak dhe se ky din është vetëmi dini i pranuar te i madhi Allah Azza wa Jall. Allahu e ruajt Islamin dhe musliman kudo që jeni ja Rabbel Alemin. Allahu i ruajt këta musliman dhe ky din e ruajt edhe këti liber të Allahut Azza wa Jall nga intrigat dhe përpjekjet dhe armiqësit e kuj do qofshin ato. Allahumma amin walhamdulillahi rabbil alamin.